Nga armiqtë e brendshëm. Po, po, ka 3 javë që ka thënë një agent këtë çështje. E ka agent, sepse po e them dhe një herë. Të gjithën e bën për të intimiduar institucionet e drejtësisë, për t'i trembur dhe për t'i penguar që të bëjnë hetime të plota. Në lidhje me sigurisë së shumë të ambasadorëve. Jo, i drejtohet SPAK-ut, ai me ambasadorët patjetër që është në përplasje, sepse dhe deklarata e zonjës Kim 2 ditë më përpara që lejojnë institucionet e drejtësisë të bëjnë drejtësi dhe të jenë të pandikuar nga asnjë politikan, që është korrekte, tërësisht korrekte, sigurisht shkonte dhe kjo këmban alarmi bie për Edi Ramën, sepse personi që po ndikon, personi që po shantazhon, personi që po intimidon drejtësinë sot, është kryeministri. Kështu që në këtë moment Edi Rama është në një kurs përplasje, qoftë me drejtësinë, me institucionet e drejtësisë, qoftë me opozitën shqiptare, qoftë me partnerët e ndërkombëtar, qoftë me të gjithë ata partnerë që kanë investuar 10 miliona dollarë dhe euro në këtë reformë, që po tenton të jap frytet e para dhe që nuk po e lejon kryeministrit të jap frytet e para, sepse nëse do ta lejojë, do të shoqërohet sërish me Ilir Beqen, me hetimet plota me Ogerta Manastir Liun, me të gjithë kabinetin e tij që ka shumë gjasa të përfundoj gjysmë kabinetit në Peqin. Tashi, të flasi Ulsi Manja, sot ka qenë skandaloze, kam patur mundësin të shoh deklaratën për shtyp të ministrit drejtësisë, zotit Manja, dhe të Edi Ramës, dhe gjuhën për cilën fliste sot ministri Manja i drejtësisë, ishte një gjuhë rrugaqërore, e habitshme, e pa denjë asë për tavolina lokale të rëndomta, në Maqellar apo në Dibër, nga zotëria me origjin, jo më për një ministër drejtësie, që duhet jetë shumë i kujdesshëm kur mban qëndrime publike, por mbi të gjitha një ministër drejtësie që është i faktuar në përgjime të dosjes 184 për masakrën zgjedhore në Dibër dhe për të gjithë bisedat që bënte me shefin e komisariatit, ku i thonte që ty të kemi për manalt.